Pamjet e reja satelitore shfaqin një çarje të madhe në një kosmodrom rus, për të cilën ekspertët thonë se mund të jetë pasojë një testimi të dështuar të një rakete balistike ndërkontinentale. Katër automjete zjarfiksi shihen gjithashtu në fotot e kosmodromit Plesetsk nga 21 shtatori, që ndodhet në rajonin Arkhangelsk në veri të Rusisë. Radio Evropa e Lirë i ka siguruar këto pamje nga Planet Labs. Një analist i inteligjencës i cili ka analizuar pamjet, thotë se vrima mund të jetë shkaktuar nga një shpërthim i një rakete balistike interkontinentale RS-28 Sarmat. Edhe analistë të tjerë janë në një mendje me këtë vlerësim. Nëse kjo do të ishte e vërtet, atëherë, kjo do të përbënte herën e katërt që një raketë Sarmat e Rusisë dështon. Rusia pretendoi në prill të 2022-shit se kishte testuar me sukses këtë raketë. Sarmat, zhvillimi i të cilës nisi në vitin 2000, është një raketë me lëndë djegëse e dizajnuar që të udhëtojë deri në 18.000 kilometra. Ajo është 35 metra e gjatë dhe thuhet se mund të bartë një ngarkesë prej 10 tonësh me koka të ndryshme raketore.